Dashur me shpallit lirit që jene duke shvesruar edhe më tutje me emisionin 21 grad, jemi në javën e para fundit të këti sezoni veror që për 2 muaj resht, gjdo mbrëmje, prej të martës dhe të shtunën, jemi mundu t'ju sjellim freskinë për shtëpite juaja me personalitetet ndryshme, misafire, materialet të cilat i kemi përgaditur, e të mërkurave ju e dini që ne kemi lëvizur prej studios ku jemi vazhdimisht edhe ku e kemi bazën e emisionit, kemi lëvizur për qytetet ndryshme, e sonte, keni kuptu që jemi në qytetin e Suharekës, e me anë Suharekë edhe mos me taku një person i cili ka bo shumë për vendin, por në të njëjtën kohë është edhe një figurë shumë respektueshme, jo vetëm për qytetin e Suharekës, po edhe gjithë qytetarët e Kosovës, është doktor Sali Aslonaj. Mirë se erdhe, i nderuar, faleminderit. Apo mirë se erdhëm ne tek ju, si më thonë. Mirë se keni ardhur në Tiranë, besoj që po ndjeni mirë ju, sikur unë. Jemi një një ambjent shumë të mirë, me një restorant i cili ofron edhe shërbime të mira, po një ambjent shumë i këndshëm. Ja, këshin gjithë emrin bashkë ashtu që është ambjente, të pishat. Absolutisht të pishat edhe këto drujt janë pisha dhe një jetë mirë bënë gjatë vezë, frekuentimi shumë i madhë dhe beso që kemi me kalu mirë. Po shpresojmë edhe ne, deri tash jemi duke kalu shumë mirë edhe motin e kemi në favor tonin, dënë se pak freskë gjithmonë, në mes pishave është ma freskë. Po, kjo nuk do të thëtë që njerëzit e Therondës apo të Suharekës jënë të tëftohtë, kështu si natyra, për kundraze. Jo, Theronda është një vend, themi, i cili krenuhet pikrisht me diçka që ndërta vendet tjera, si do mos trafshi Kosovës, shumë pak e kanë të shprejon, ne kemi pas prodhimi rrushit ka qenë gjithmonë, ajo kultura themelore e Therondës, prodhimi venës, ka qenë Theronda një orë për prodhimi të venës, dhe ka qenë krenaria jonja. Po këta është së fundit, këta është përposës venës, kemi posë edhe një zhvillim të matë folklorit, viteve 90, folklorit në Tiranë ka qenë shumë i zhvillim, dhe pjesë e krenarisë tonë ka qenë pikrisht Shkurtja, Shqyretja, Mutat Mustafa, Remzia. Dhe këta është së fundit, krenohë me Tiranë, dhe sepse janë njerëz të punës, punojnë mjaftë, naturisht një pjesë e madhe janë diasporë, për atëra që janë diasporë, nga vina vizitojnë edhe jashtëzakonisht mirë kalojnë më me ta. Ta shimi në kulmin e vizitave të tyre dhe ka qenë i knasie jo në kemi edhe musafir në shtëpit të veta. Po, une ju referova si doktor, Sali Aslonaj, po në fakt shumica për njerëzve, si do mos edhe tash para se të tynim në intervjist, gjithë të referuan si kryetar, kështu që të rasu në doktor, kryetar, apo si me të drejtu? Ja, profesion jemë është mjek, edhe dorën zemër kështë profesion që është fitur me ndjes me shkollë, me mundim edhe kjo pjesa tjetër politikës është sot jenë politikë, nesë sinë politikë edhe unë kam posë fatin e ndjerin që një këtë gjatë të leqit të randën të tajmë 3 mandate, kemë një mandat edhe deputet në parlamentin e Kosovës, jam i lidhën shumë me këtë vend, me këta njerës edhe besoj që... Edhe ju për me ta buqefin, po gëzoj një respekt shumë të madhë prej këtëre qytetarëve. Kjo më bënd të lumtur edhe kjo e vetëmja gjë e cila të marë një jetë, është pikrisht ku ki respekt të njerës, ku përshëndesin edhe në momente ku je kryetar, por edhe ku si je kryetar, këso janë të jebë një kërnari të veçanë, sepse shumë aletë e kemi një kurtuazi që kryetarin të përshëndesin gjithë kërë në postë. Por ku si në postë, nëse e ke respekt të njerës, është një plus më i madhë. A për të mungën postë? Jo, absolutisht jo, për kurtuazi për një vetë shumë a mirë, ma i relaksum. Unë ju patë disa komente, disa shokëve me që që thëshin që shumë ma mirë, po duke është tash. Oshtë të vërtit që jam ma eleksum, sepse ekzekutivin dhe kreditari komunës ka punë shumë, ka stres të madhë i cili gjatë punës shpesh e harronë e sëjësin, po më vonë e vrenë që ka ndikim permanent. Oshtë një dukurin, mjekësi që uatë dukurin e sumacionit, nga smimet e vogla grumbullohen edhe me një moment shpërthejnë edhe japin efektet e veta negativë. Shumë prej njerëzve thonë që presidenti ju në aktual edhe në pozitat e maherëshme ekzekutive është thinë më shumë në këto pozita edhe ka normë një farë konkluzioni që politika e ka plak edhe ashim thocin. Oshtë të vërtit e edhe bjenë sy, si do mos ashim thocin i pas lutës me nja ka qenë pas një thinë në kokë edhe të ashtë një komplet është zbardua. Unë mendoj që ndikon politika, edhe të njerëz mjaftë fuqishëm që janë mjaftë fort, me karakter të fort, edhe ata ndikon. Edhe unë kërë kam hinë politikë... Sa thinja ti ka është në politika? Unë kërë kam qenë në shtëpinë e shëndetit atër që këmë këfe, për të mendoj që s'kam pas asnjë thinjë, tash kam disa dhe ato janë ma shumë fryti politikës. Me siguri edhe mosha ndikon, po politika gjithmonë t'jepë shumë atë i për stres, edhe i përshkëllqimi që duket në përmjetët informimi për media që politikantë u kënaqen me
me lukse, me gjera tila, nuk cëndron, shpesh nuk cëndron. A të ndalim pak tu kryetar ose doktor, ose se s'përdisim me tu drejtu, shumë prej qytetarve të Kosovës mendojnë që politikanët e kanë një jetë shumë stabile, e kanë një jetë luksoze, nuk hekin për kur gjoj, kanë krejt mirat, po në të njëtën ko një politikan si ju, me një sukses mrapa vetës, edhe me një periud shumë gjatë që është marë me politikën edhe ka dëshmu vetën, Dele dhe thot që po politika mundet me t'pjok edhe ka streset cilat nuk mundet me i menagju, pa qeni fort, kështu si karakter? Unë thash, duket, në 100 parë duket që politikanët janë njëtë më të lumë të rritë në botë, kanë pasurik, kanë këto, po më mendoj që politika është një sferë vërtet shumë intenzive edhe ma shumë ndikon politika njeri unë, se sa njeri unë politika. Në këtë aspekt mendoj që edhe në mua ka ndiku politika, këto thinja që thash janë pisë e angazhimi tim politik. Sa është ka njësme të bu flok të zeza, po më duke prej që si e më pas. Po tash që spoko që një vjetë e gjysë jam pak më relaksu, ma pak obligime, ma pak punë, përse kam një detyrë, si këshiltar në parlament, grupit parlamentar. Dhe unë mendoj që më rëndësisht me kisha preferu se cilën politikan, që të hynë politik me vullnetin matë mirë, që të bëjtë diçka të mirë, po edhe dhe prej politikës me ftyrë të barë, si së të në popullë. Nëse ka mundësi me dalë me ftyrë të barë, po të garantër që politikani maj mirë është taj që dhe me ftyrë të barë. E në këtë ambientin tonë politikë, po e vërën që shumë shtirë me dalë me ftyrë të barë. Nëse më besohet mu për me edho një vlerësim politik që emisioni jo... A një kurse jo, ti hishë më si e për vlerësim, unë le adhash për veti, unë jam politikan. Po, shtë që mu nuk më takon shumë me full për këtë pjesë. E përmendet edhe jo, për desha edhe unë ta potencoj, edhe pse nuk je në postin e kryetarit të Tirandës të Suarekës, nuk është që je largu totalisht prej politikës, vazhdon me pas një post pashtu të rëndësishëm, si këshiltar politik të grupit parlamentar t'jujin, edhe kjo sigurisht e është e pa diskutushme që ka ma pak stres e sa pozita që e keni pas, por në donëse edhe kjo duhet me pas ato streset e veta edhe ndoshta problemet që munden me qenë prezente. Po krasu me obligimin që kam pas sekretari i komunës, po të thamë kjo është diçka shumë akomode, shumë alet, jo me stres të madhe dhe të gandoj që thashtë kam një vetën shumë amin këtë dëtyrë të reje. Për këndër të thashtë, kryetari komunës ka angazhim ku se cilë qytetar pretendon që ka të drejtë, pretendon që duhet me azgjithë problemin aty për aty jo me ko, dhe shpesh për këndër vullnetit ma që të zgjithë këtë problemet, nuk ka me dalë një kryetar që të zgjithë gjitha, ka me mbilë gjithë mund probleme për kryetarin tjetër që vjenë, sepse thashtë natyra jetës është të tjilë. I shola, shëndetin e kemi të jatë bëhon mirë kajtë. Kryetar, shumë prej, po më ndaj, më së të them shumë, po disa prej kryetarve të komunave, përkace, ndoshta kandidojnë edhe janë kryetar të asoj komune, por punojnë gjatë tërditës në zyre dhe në fund kthehen në kryeqytet për tjetu, edhe ndoshta shumicën më të madhe të ditës e kalojnë në kryeqytet e ju në komunën për cilën shërbejnë. Kjo nuk qëndron për ty, as në pjesën kur ke qenë kryetar i komunës, po as tash kur nuk je me pozitë, i ke qëndru besnik Tirandës. Qka ka Tiranda që të në bëngë shtu ka të shumë për vete? Nuk di, është një magjinë, është ajo veç e Tirandës, po jemi nga si Shqiptarë, jemi të lidhën shumë për me lindin, për vendin, ku kemi lindë dhe jemi rritë, edhe për të tregu një detalë. Unë edhe në parlament, ku kam qenë në mbledhët parlamentit, kam nejtë një ko, edhe kur kam përfundu mbledhën, më besonin që kur një kafës jam rralë me pinë në Prishtinë. Kjerën edhe... Jo, kjerën edhe hajden në Tirandë dhe me pik një kafe me shoka aty. E nisha vetin shumë ma mirë në Tirandë. Normal, më si mbemi. Sikur me të njëk dikush, si shpuna në vjekës, po thash, është një tërheqje Tirandë që i banë. Nuk di, është një ambjent i qetë, një ambjent kër njëzit janë punëtorë, janë dashu, janë mikpritës, dhe kjo nështë ta banë një veqërit Tirandës. Ose unë jam subjektive, po jep vlerësime tila. Unë e ditë se cilë jep vlerësime. Nuk po besoj që je aqë subjektive. Valla, unë kam një bindë shumë pozitive. Thashtë qafë dullës e këne, gjithmonë e kam një ngrosësi që e një për këtë vendë. Unë të pakëtën me aqë një njerës të Tirandës, kom përshtypje shumë të mira për ta. Kështu që po besoj edhe po pajtohem me mendimin tënë që ka diçka të veçantë këj vend që të ngrej. Po të ndalim pak tek pjesa se qka karakterizohen njerëzit e Tirandës ma shumë.
Për shembull, e dim drenica për çka karakterizohet. E dim mushtria me çaja që smunësh mushtymet ndërsa dha çaja pa i pi. Llapi ashtu diçka si mushtria. Domethënë secila prej rajoneve të Kosovës karakterizohet me diçka. Çka kemi thërëndën? Unë thash fola pak më herët, provova me dëshmuat për tradicionalin përmes kulturës tradis rrushit dhe pastaj të muzikës popullore folklorike. Pjesë ndoshta më ndryshme në Kosovë është kjo pjesa jonë e mushtisë sidomos. Po. Po unë kështu që janë po bilbilat e mushtisë po është veçoria e Thërëndës thash që janë jashtë më të qet, më të butë, më besnik, më të fjalës edhe një veçori tjetër është që kemi grupet shumë. Po. Diaspora, ka dalë një statistikë që diku para 5-6 viteve, 28% të randatëve janë gërbetëgji. Edhe kjo është edhe fatmirësi edhe fatkesi. Sepse fatkesi është sepse do të ishte mirë të kishim gjithë këtu të jetonin. Po fatmirësi tjetër në nëse që objektivisht ata mbajnë gjallë jetën e Thërëndës edhe këtë Kosovës. Dhe edhe ardhja aty në gjithmonë na gëzon. Për kundra zë që na bojnë, të lovin rrugën, ajsan, kjo këtë është e durushme. E bojmë një gëzuar me pepse, gëzuar, është me neve në secilin prej qyteteve që kemi shku. The që Thëronda karakterizohet me atë pjesën më shumë tradicionale, me muzikën, me rrushin. Ndalen pak të muzikat popullore, folklorike, atë shkënzoni heq? Ah, për qef, gjithmonë e kam pas një qiftelie, gjithmonë e kam një shpinë një qiftelie, dhe po, gjithmonë e bajnë muzika pak e ka njerë përvojën me kënu. A e kam lupluhni, a? Jo, përvoj, ko pasko e me marë dhe nga njerë i bajshë në zhurën me dhe prinderve dhe familje që nuk mund që me dëru ato, po unë e përqevin ta me bajshë në një disa valle, disa melodi i bajshë në. Më përqen muzika folklorike, sidomos prej viteve 80-a, 90-a, këton ka qenë shumë aktuale. Dhe çdo muzikë... Po Thëronda nuk njëhet për ato ndajat e udave me krisma, me... Jo, jo, jemi ma pacora. Ka në e rast, dhe këtu të nga ndodhë, dhe dikush atë farë emocionin e vetë, një gëzimit e shprim për mes një. Po, edhe sekretora kemi provu me policinë e bon aksion e tila që mundësisht të eliminojmë të, edhe ta shumë ma qetë. Ta shumë kryën dërës, më nështë me në kriz të këtu këtë diku rralë, po shumë ma pak, e pas lutës ka qenë zjarë i madhë. Edhe gjësa krenuar... A kime gjujtë kur të martë u ndja? Jo, nështë një menjë, jo, edhe pse e kam revur një arë me lije, po e kam me lije dhe bërën që është interesant që si e kam bërë arë me lije, kur s'kam të shku në gjutja, e jam marak të shku në gjutja në për poligone. Si e bërë me lije, nuk shkuve mu. Si e bërë me lije, nuk shkuve mu. Tregon pak për hobit e kryetarit, doktorit, për posi ashta politikës edhe angazhimeve dhe sigurisht që një pjesë tjetër të rëndësishme është edhe familja, për ato për du me diskutu pakës më vonë, po jashtë aktyre, ku qetësohesh më shumë, ku relaksohesh, që ka shfrytëzon kështu si pjesë e disponimit? Është një veqëri që, një hobit veçantë, ka posë gjithmonë dashojnë dhe sportit. Nështë atë si familje komplet kemi qenë të lidhën, kodë shumë me sportin, edhe unë kam qenë një adhërosi madhë dhe jam adhërosi i madhë i sportit, edhe një pjesë madhë kohës më mërë nështë... Pre gjatësis me të po, duke që ishë basketbolist, po... Edhe basketbol, nështë atë dhe volleyball, edhe këtë ka pak një marë, pa ju në mirë aktive, ma shumë për rekreacion, volleyballin për qenë mirë shumë, edhe kohët fundit që 4-5 vjetë, edhe tenisin, kam dalë, kam zhvillu, po... E pasaj, një tjetër hobi kam filmin, më përqen filmi shumë, di më nalë për një film të mirë, me nështë edhe të e nërat 2 natës, me përqen një film të mirë, nëse më përqen, po... Se pas në di që kryetarët e ku mund avrinë dhe nërat 2 natës. Edhe unë e di me në menet për një film të mirë, nëse është e këqyri. Edhe tjetër e di me dalë me shokë, në shpesh shkojmë me një vend mushtisht që e patëm lafin, janë kam di një grupë të shokëve, që shkojmë rrim, bojmë ma betë knaqë që me relaksohemi edhe kjo. Filmat ki qef ma shumë me i po në kinema apo në shpe? Jo, në shpe, është oferta shumë e madhë, televizim, o që dore në zemës po të rejkë mu kinema, e kërë për ki... Po, e ka edhe atë lëzetin e vetë, është ku kinema, mi marë pak do... Më kujtua si student nuk ka lojke në repertuarin 4 filmë o shfaqë një javë, gjithë i bashkëne, si student, i kam posë dërë filmin atërë, pas të i përcjelësim dramat që i përshin teatrë ka qenë interesim shumë i madhë, ka qenë privilegjë me marë një bilet për një premier të dramës. Kam qenë një adhurosi i madhë edhe i dramës, thash pa kemi veçupi atyne, po gjithës e si filmin përqenë gjithmonë.
Okay. E përmende këtë pjesën kur ke qenë student, e di që tash jeni një përpos doktore dhe një shkretarje dhe një bashkëshorte dhe një babo shumë i kujdeshëm, edhe pse pas këtyne viteve ndoshta nuk është gabim me të pyt pak për kohën studentore edhe jo, për periudën që ke pas si student, për simpatia që ke pas, ose a ke qeni lasdrum, cilat kanë qenë ato karakteristikat, se sigurisht me moshën njeriu edhe pjekët edhe ndron aty këto. A dish kujtimet si studentë dhe trenit gjithmonë mes i esin mira, gjithmonë me nostalgji i kujton. Nuk kanë qenë kushtet shumë, ku më ditë sa, kanë qenë kushtet më të vështira se tash, po kemi qenë shumë studentë atëherë, diku 50,000 studentë në Universitetin e Prishtinës dhe ka pas një entuziazëm, ka qenë nuk ka qenë kjo depresion, ka qenë një optimizëm shumë i madh. Përkundër gjendjes stranë që kemi pas, themi të kopimit burgosit, për deshme që ndodhëshin nga... E që është e çuditshme në fakt, gjonat... Optimizmi ka qenë kur? Po. Kemi pa shumë prapora. Mun kujtohet që unë kam qenë një aktivist, themi politike dhe atëra, gjithmonë kemi pretendu që me pak angazhim, me protesta, me këta do të ndryshojmë gjendjen. I kishim qenë larg realitetit, sepse u dasht, jo vetëm protesta, u dasht lufte, 100,000 viktima e brasje edhe në fund ta fitojmë lirin. Thash, po kujtimet e rinisja në ato matë bukrat, edhe ato të simpatit e rinis, në besin kujtimet përheshme, naturisht prej simpatit dhe... Atë ka refuzu në e na i femë? Qysh ja, pa tjetër. Edhe, a ke qenë kështu insistusit? Jo, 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 në asnime një, jo, pa insistime. Pa insistime? Jo, jo, pa insistime. Djali urt. Po shere, kur ke qenë shumë i vogël, a ke punë qme? Jo, në asnjë mënyrë, jo. Kemi qenë një familje madhe, ku kemi jetu ndashtë 30-35 antarët familjes, jemi mbarë me gjitha punë të mundë qme, kam do ndashtë atin, nësë kemi pasë si mas dite, të ndrejk me punu diku në arë, me ndimu familjes, pasaj me shkullë shkollë. Dhe kjo ka qenë gati fati gjitha të riu, të tase moshës tonë. E pasaj, studime, veç kriju një farë paparësie matë madhe nga familja, po gjithmonë, sozat një moralit shumë të rrept, nuk ka pas si temi kësi zhvillime si të sotit që kemi. Atër për drogas, asë që bisedu, asë narkomanias, ka qenë element, gati e hishë i pranishë. I pa imaginushë, e lemo i pranishë. E tash është problemi maj manë, është të tretë e tonë. E vërtet, po unë e shumë kom qef në emisionin tem, dënë se nuk kom qef më smukun realiste, po kom qef me folë që sa në shumë a pozitive. Po, natërisht. Dhe normalisht, qka do që mundem me bu për me parandalu dukurit negative të moshatarve të mi, jom për me ndihmu, por mendoj që një për mënyrave matë mira me largu për i kësaj është me i siel një biset kanë shme, ose me i siel një material të mirë që ata mundër me tërhek pak vëmendjen për aty në gjonave negative. Sugjeru, do më thonë që përsa ma shumë të bani emision që atë rezatojnë pozitivizëm. Mundohemi. Po, pikrisht. Sa për jarim nuk e di, po. Po, të mundohem gjithmonë ka një sukses, nështë ajo për një herëshëm, po, gradualisht me ko. Gradualisht fitohet. E tash ndohem tek ejo pjesa e familjes, që e thash, je bashkëshort, je baba, edhe përmende ma herët që në kohën kur ti ke qenë fmi, keni jetu një familje 30 antarëshe, tash ju jeni, keni edhe vajza, keni edhe djemë, do është zote që ti keni shëndoshe mirë dhe se cili të gjë i fatin e duhun, po ajo kështë si gjëru, si do mësë djemëve, se vajza djetë që shkojnë në për familjet e bashkëshortëve partnerve, po djemëve ajo kështë si gjëru, jetesën bashkallak, që thujem na. A me thonë, mësë bëni si baba, e të një jetoni vetën. Jo, tash, në është mi jemi përjetojme një kokaj tjetër. Edhe tash, objektivisht, ndoshta jetë... Dhe du t'i kenë prakt martesës. Prakt martesës, edhe do t'i kenë mundësit që jetojnë qoftë së bashku, qoftë ndarë, do t'i kenë mundësit. Ndoshta në kaliumin e kanë qenë edhe përshka pa mundësis me pas kushtet, kanë jetu së bashku. Dhe unë besoj që Por në një segment edhe ka qenë ma mirë. Një nostalgji e të kaliumës, për këndoj, edhe sot eksiston, edhe sot me blazni edhe me kushëri, kam që të jemë së bashku shumë shpesh edhe të evokojmë atë farë të kaliumën, ato edhe vujtet, edhe të mija që ka ndohë, edhe këtë aspekt ishën pasë që mi pasë bashku edhe djemë të dhe vajza. Edhe sot dhe kemi fest, të thëmë shpikur të shtunë në dilën, bëhën së bashku këtë familja, dy djemë, dy vajza, shoqja, edhe një jemi shumë ma mirë. Normal. Thash, është shumë një knasije veçantë, por të rritë e sotit, thejmi, janë me një pozitë krejt tjetër, dhe kjo pozitë të tyre, shpesh
është janë nënshtruar shumë elemente që ne morëm vetëm mos klasin për elemente negative. Ne kemi për detyrë si familje ti kultivojmë disa ndjenja, disa elementet kulturore të cilat kemi pas tradicionale në asë mënyrë diçka të importuar, ato të importuar mos jenë primare. Po vështirë është. Tash krahas demokracisë edhe krahas shumë elemente pozitive. Është edhe politikanë edhe bashkëshortë edhe babanë në të njëjtën kohë. Për diçka që ka donë, e familja është e para gjithmonë, atëherë gjithmonë gjen gjeshku. Unë gjithmonë kam gjithkohë për familjen, gjithmonë kam qenë prezant tek ta, gjithmonë pas orarit punës rregullisht janë familje, pastaj kam donë ndoshta me shok, por një herë në familje. E para familja. E para familja. Edhe sot jam i lumtur shumë që kam një familje vërtet të shënosh, gruan me katër fëmijë, cilat fëmijë po jam thënë, po janë rritur të mbajnë gjithë edhe se cili ka nisë me gjithë rrugën e vetë të jetës. Ju ke imponu në ndonjën e prej të në aspektin e profesionet? Jo, në asim e njërë, bile kontra. Unë, kërë së gjëshën e diska tjetër, ata shkoj që me një drejtim këtë tjetër. Jo, ju ku më ndu që nuk është mirë me imponu, edhe pse thash ndikon vetë. Prindi është si idol të fëmija i vetë, në di që djali po se djenë mjekësin të para përfundimit, preke nështë të spëse babi ka qenë mjekë. Kjo ndikon pak, prindi ndikon gjithmonë të fëmija për mes shembulit, jo për mes idesë. Më kështë po dëshirë që djali më sudi diçka tjetër, po. Po edhe mjekësia nuk është kur zhoga bëjmë për punga ze. Jo, nështë i minja. është një profesion që... Human. Do të thëtë shumë, edhe kisha pas qef me na full pak për atë periudhë dhe ndoshta ndjenë nostalgjinë dhe jërë për ushtrimin e kësoj të tyre, ishë këthy doktora Sali Aslonaj? Unë kam kalu një kodë qatë tash politikë që 20 vjetë dhe jam da, nga ti për mjekësisë dhe këtë tash më ka hendikepu një performë sëpse mjekësia gjithë më në avanson, shputësh, por gjithë se si, unë tash, unë një jem krenor kërë më thëmë doktor sëpse jam mjekë në profesion edhe këtë aspektu më ndoje një veti mjaftë mirë, por thash kujtimit kanë vetë për një njësë kur organizimi ka qenë shumë maj mirë. Nëse levdojmë atë kodi, kur më thënë, po, pas ka nostalgjin nga kalume, nga ishtë sistemi, jo, absolutisht jo, po, ka pas një sistem të lera shumë atë maja. Unë kujtohet si student, kur asistenti që në imbajshë më ushtrimet në për spitale, dike pandrë prej, dy orë me netë me leve me një ushtrim, edhe tonë kohën të na folë, të na mësu, kurse sot këtë një atmosferë tjetër. I futë studentët me një reparte, pasë nuk ishe të në tërnkohën. E që është për me të keq? Ka qenë një angazhim shumë i madhë, ka qenë një entuziazë shumë i madhë, ka qenë një dashuri shumë i madhë që të kemi sa ma shumë kualitet dhe mjekët. Ta një që ka konë ma interesantë. Ta është për dalë një tim pak për serioze. Shumë interesantë që si studentë nuk kanë dëgjua, se kemi ditë pjarën që ka është mito korupcion. Spitalin e Prishtinit ka qenë, që i për i pasër, nuk ka pasër. Po të pak të në disonë... Me thonë sot që para 30 vjetë, 40 vjetë nuk ka pasë korupcion, Spitalin e Prishtinit habitësh. Duket e pabesushme. Duket e pabesushme. Më po thamë që kam qenë studentë dhe vërtet nuk i kemi ndëgju kur atë pjallës, asë ka pasë. Ka qenë një gjenerat e mjekëve, profesorët sot, kanë qenë shumë idealisa, shumë të kanë pasë preferencët e vetë, ka qenë një elitë, nështë edhe e popullit tonë, elitë edhe kulturore, dhe kjo ka qenë një mesazh shumë pozitiv të gjithë neve studentëve. Doktor, ju keni ushtru pozitën e kryetarit të rëndës për tre mandate. Edhe aktualisht, kryetar edhe me këtë post është zoti Vali Muarremaj, po ashtu një mysafir i shpeshtë i emisionit tonë, i cili pëtë mësë kishtë e qenë pushim, dështë a kishtë qenë këtu afër neve, pse ju me ju pas të dyve edhe me ditë ma shumë për raportin e juj, sepse zakonisht krijohet në opinion i farë përshtypje që ish kryetarin me kryetarin kanë raporte shumë të këshia, ose nuk flasin, ose duhet me thumbu njëri tjetërin vazhdimisht, por në fakt, une personalisht e di që ju qëndroni shumë mirë bashka. Absolutisht mirë, qëndrojmë edhe nësë sot shihemi, së pra të rikat, ndoshta, dy jave, kemi pi kafes bashku, edhe kemi qenë shumë të afet. A i thundu një herë, më bale, që është se qiktasje të e bunë regullë, do mu se une di ma shumë. Jo, vala, jo, nuk, sepse jemi subjekte në tëshme politike dhe gjithë mund do të amenin me një tjetë aspekt. Tendens tjetër, a? Po, tendens tjetër dhe unë, për kundra zi, me po më në pyrë diqka, gjithë mund kam dëshirë me të regu diqka pozitive dhe, po unë konsideroj që ato raportet politike janë tjera, po raportet njerëzve janë këtë tjera. Kemi qenë tafrat shumë, shok tafrat me Baliune, me Blenimin, me ta një kodë gjatë,
shumicën e pushimit kemi kaluar së bashka, po politika ndikon nga njerëz që ti jemi pak më të rezervuar. Tash politika është, po në aspektin njerëzor jemi shumë të afërt, edhe s'ka mas asgjë. Aspekti njerëzor në fundit s'ka rëndësi se sot po jemi në një parti politike, nesër më një tjetër, kështu që absolutisht nuk po i dihet tjetrës. Ja, na shpeshim edhe kemi ato raportet, këtë korrekt. E fakti që ju keni raport shumë të mirë njerëzor, ndonë se ju ndajnë programet, frymat politike të partive, cilat i përkesni, e kanë detyru kushtimesh në njëherë, po them Balin, që me tonë hajtë e mërburte na, ose në i parti tjetër me tonë doktor, bëhu pjesë e jona? Jo, kur s'ka ndodhë me më thonë asë njëherë, ndoshtë edhe pëse më njojnë mjaftë mjesë, sepse unë thash kam qenë shumë jafë me ty, edhe unë i tipi tjilë që asë nuk kanë ndodhë kur mi thonë dikujna që e janë parti i teme, po asë musë më kanë thonë edhe pastaj une një kodë gjatë atë që jam identifikun me këtë partinë me LDK-n që sa që nuk ishko nërmen kërkujnë më thonë që me nërru partinë. Po që dikuj pishko nërmen, që a i kështë të unë kretari? Naturisht me një mirë cilje, me një buzishë këna thonë që në asë një mënyrë nuk unë mendoja së punë sepse unë jam i jam i rritë nga ti me qëtë partijë. Mirë, po e di që i e shumë i vëtar i shprejhjes kur më stuj kur. Po, objektivisht, po është i slogan jemi kur më stuj kur, dhe jetën e ga dëshmu që më stimit tjilë, po në aspektin politik janë gjera që nuk në detyrujnë kur më beprimet se sa nuk e dishyrojnë. E ka njerë... Zdi, unë e kërëtojnë në funditës të kësha si gjeru me thonë kur më stuj kur, se nuk du njetër pasesën me të tu në emision edhe me qenë nështë antar një partije tjetër me tonë atë kujtuat. Në këtë datë, kur më ke thonë që s'ka shanta me në. Ja, unë përvoj me qenë, kam qenë politikanit tjilë që pështirë më mazoni moment, kërë kom thonë diqka, i kom hangër fjallët. Nuk kam qenë kur mi hangër fjallët, edhe diqenë fushatë shumë i zbetë më një farëforme, sepse gjithmonë frigorëshë që nëse nuk mujtë diqka me realizu, më shta temë, sepse pas e do dhe dikush do të thëtë, e ki premtu këta, edhe dishtë në fushat, pa premtimet mëja, premtimet realiste. Nëse edhe logaritëshën që bëgjetit da kemi për 4 vjetë, ka që unë atë që premtim i kështë. Edhe besoj që kam qenë korrekt me zgjedhësit, edhe kjo në ashtë të më banë që të kemi respekt të endet të gjitha ta. Sigurisht. Nuk e di për juve, po unë për vete për shioj shumë ambientin, kisha ta shumë e falin dhu Kristofin e restoranit e pishat që nga duru në maspari, që i ka nduru maspari të rëndës një ambient kash zbukur, më ndej neve në mikpritje kash në ngrot, e për më duke dyqush si me kuna e farveni bregdetor të manë sezon të verës, e kër jemi të bregdeti, a ke pas mundësime i shiju këto rezet e djelit? Unë thash nuk jam shumë i thtaj temperaturë atë lartë, po më gjithë kam qenë me familje të gjanë, kemi shku një poshim të shkurë të kemi bonë në Shëngjin, edhe kemi kalu mija, si ko qëka ishë në grupë të madhë, atër gjithë mund gjithë. Gjithë mund gjithë, e gjendë diko, shuqë, shuqë. E gjendë diko, shuqë. Kjo ambjendi këtu që në afronë vërtet një gjësit mija të këndshme, edhe një prej anë ambjendë të matë mija këtu në Komunë e Thërondës, me një punë të mija e cilësore e bëjnë, edhe në banë të lundo që kemi kësi ambjendë, po thash, këtu defektit e në Kosovë në është veç mungesa parave, se si të kemi parave, kemi vende ku mi hargju mjaftë. Më që ato pare që ideja sa dur që po është një barcelitë. Doktor, me cilin prej politikanëve nuk përshëndetesh? Valla, nuk di, nuk besoj që kam nekër. Mendo. Nuk kam valla politikanë që nuk përshëndete. Nuk di, unë nuk mëjnë rrugë me të akume dikane mësë përshëndete. Nuk ka ndo një prej personaliteteve politike që nuk mëjnë me një një që se një bu të akume rrugë mësë përshëndete. Ndo është të përshëndete me gjithë. S'kam rezervë ndaj asë kujtë, kam bindit politiket mija i mbajtë shumë një strikte, po kështu kam raportet mija me politikanës të gjitha partive. Ka qenë një para në parlament, ku kemi qenë që një pjesë e vetë me dozit, në ashtë i qërë njëve dhe qyshme, një pasion një kajtë tjetër, nuk afroshtë në bisedonin me njëve. Po, dhe të shikëshur një jo, që ashtu ju këshur një dhe ata ju me. Jo, për në di, ata ishin kuna të gjithë njëve një farforme, këtë partive. Në vafroshe me takës, me PDK-s, pinim kafe zbashko në pauzat parlamentit, kurse ata të ishin pak ma onësh. Po mendoj që ata janë reformua, kanë dëshu ka pak e kanë gjithë një farë ambienti këtë tjetër, ndoshta edhe politika... Po të organizmu përshëndet ka pak. Po, naturisht edhe politika pak modern, stil, në kofi... Po si djetë ashtë prak zedive koalicione, jo kjo nuk i djetë, a? Do, në koalicione, në thash që për koalicione, kur mos të kur. Jo, asë për atim nuk bënë me full zemi, pra këtë edhe që mas pak të mlejohet me full për atim. Kryetari minutat fundit, që kun ka të shpejt 30 minuta të bisedës tonë, por për fond du me marrë një mesaj prej
për janëstan dhe qofë si doktor, qofë si ishkretar, qofë si Sali Aslanaj, si një person i cili për përsëres dhe ju vetëm përsa me ta bu qefim, po që ka bu shumë për vendin, edhe që është një personalitet i shqumë, edhe që unë po ata shumë knacin, është i rapor, të nëse një femi i moti, po është i rapor që të kom në emision, shumë falimderit që i erdhe. Falimderit për juve, unë edhe si me thaj kështë ndoshta kisha, është në momentin, mi thonë gjithmonë të rive që këj vend është shumë i mirë. Nuk është letë me aktyshmi në këti vendit, të përvojnë me gjitha forcat që të punojnë edhe që tojnë këtu. Natyrisht që edhe kërkimi për një jetë më të mirë në kohë ndalum, por gjithsesi mos pretendon dikush që pa punë arrije diçka. Duhet shumë punë, shumë angazhim. Edhe ato vende ku po shkojnë ata sot në Gjermani, Zvicër, po ju garantoj të gjithë që me punë i kanë arritë dhe i kanë bë. Edhe ne këtu në Kosovën do duhet maksimalisht të angazhohemi këtë vend të mirë me 10.900 km katror, ku i ka të gjitha, vërtet kishë mund të bo, me bo një vend bukur, ku jetohet mirë dhe me dinitet. Unë i kuptoj edhe ata që s'kanë kushte, që ndoshta kanë prit një zhvendim ekonomik më të madh, një punësim më të madh, me rruga më të mëdha. Ndoshta kanë qenë dhe i pritje reale, sepse përkundrazi mendoj që për zhvillimin ekonomik kërkon një qasje komplet ndryshe, një angazhim shumë më të madh, por secili për neve, nuk ka shteti që bën më diçka. Iniciativa private, njerëzit privat, shteti duhet të krijojë kushte të barabarta, kushte të mira për punë, dhe pastaj vetë iniciativën e zhvillon vendi. Gjithashtu shumë faleminderit për kohën. Faleminderit edhe juve. Për këtë bisedë shumë spontane, me të vërtetë nuk u morëm vesh as pak se çka do të folim, sepse një fersi natyrë që nuk është se ke problem apo tabu për të folë me një temë, prandaj unë diva dhe unë shumë rehat me të bu pyetje të çfarë do lloj natyre. Faleminderit shumë. Inshallah gjithmonë për të mirë. Tash pas emisionit pe çelim kanë një birë për pima. Jo, valla unë jo. Falinderit shumë shumë edhe me këtë biset, vazhdani me 121 gradë.